Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha rrëzoi sot mundësinë që opozita të bojkotojë parlamentin e ri, i cili do të nisë punë në shtator. Edhe pse vendimi final ende nuk është marrë, vetë Berisha sqaroi se betejë në çdo front për fshisallën e parlamentit është opsioni që ka më shumë mbështetje. Çdo opsion është në tavolinë, por në tërësi betejë në çdo front është opsioni më i pëlqyer. Kur flet për betejën në çdo front, Berisha ka parasysh betejën për zgjedhje të lira të ndershme, e cila sipas tij është i vetmi prioritet i Partisë Demokratike. Lufta me të gjitha mjetet që shqiptarët votojnë të lirë. Ka vetëm një objekt tani. Shqiptarët duhet votojnë të lirë. Nuk mund të jetë opozitë e vërtetë ajo e cila pajtohet me këtë situatë. Kur? Aktualisht Partia Demokratike po punon për të evidentuar çdo parekullsi të procesit 11 maj. Sot në selinë e PD-s janë mbledhur drejtuesit politik, të cilët janë udhëzuar të verifikojnë pamjet e të gjitha qendrave të votimit për të kuptuar çfarë ka ndodhur ditën e zgjedhjeve. Pak ditë më parë, Partia Demokratike publikoi pamjet e qendrave të votimit në Elbasan, ku dukeshin qytetarë të cilët plotësonin 2 apo edhe 4 flet votimi.